Ne, nuk e duam pushtetin për vete. Unë nuk e dua pushtetin për veten time. Nëse do të nisesha dhe nëse dikush do thoshte çat do ti më? Çat do ti më? Ke qenë ministër, ke qenë kryetar bashkie, je kryeministër. Nga hipami personale, unë i kam arritur t'i shoh të gjitha këto maja. Dhe nëse unë qëndroj këtu sepse mua këtu nga emigracioni më ka sjell një tjetër ëndër, një tjetër qëllim. Nga emigracioni më ka sjell maja që kam parë për Shqipërinë, maja që kam parë për të gjithë shqiptarët. Dhe për sa kohë shqiptarët, shumica e tyre duan të ngjiten atë maj. Unë e di se si ne mund të ngjitemi në atë maj dhe unë jam këtu për të dhënë mishin dhe shpirtin që ne ta kapim atë majë.